Arrestohen 4 serb në Mitrovicën Veriore të dyshuar për vrasjen e Oliver Ivanovicit. 2 nga ta janë pjesëtar të policisë së Kosovës. Serbët protestojnë në Mitrovicën Veriore dhe në Graçanic, kundërshtojnë arrestimet e sotme dhe taksën e qeverisë. Qeveria sqaron se aksioni sotëm në Veri nuk ka të bëjë asgjë me vendimin për taksën. Isa Mustafa kritikon qeverinë për vendimin e pamatur. Në mungesë të deputetëve, Kuvendi nuk e votoi rezolutën që kundërshton angazhimet e presidentit për shkëmbimin e territoreve. SHSKUK-ja me konferencë të jashtëzakonshme për blerjen e shtretërve për të cilët raportoi KTV-ja, thotë se do të ridizajnohet struktura e disa klinikave. Mirëmbrëma shikues të nderuar. Policia e Kosovës ka arrestuar në veri të Mitrovicës 4 persona të dyshuar që ndërlidhen me hetimet për rastin e vrasjes së Oliver Ivanovicit. 2 nga të arrestuarit janë pjesëtar të policisë së Kosovës. Po ashtu, gjatë aksionit në veri është bastisur edhe shtëpia e nënkryetarit të listës serbe Milan Radojčić. Por për këtë të fundit, policia nuk ka dhënë detaje. 2 pjesëtar të policisë së Kosovës të komunitetit serb janë në mesin e 4 të arrestuarve në aksionin në veri. Policët e arrestuar janë Nedeljko Spasojević dhe Dragisha Marković. 2 të arrestuarit e tjerë janë Sasha Gjurić dhe Marko Rashić. 3 dyshohet se mund të kenë lidhje me vrasjen e Oliver Ivanovicit, ndërsa personi 4 është arrestuar për shkak se ka penguar policinë gjatë këtij aksioni. Marković është arrestuar nga policia e Kosovës edhe më 11 shkurt të këtij viti, atëherë si i dyshuar për manipulim dhe fshehje të dëshmive nga rasti i vrasjes, por ishte liruar në procedurë të rregullt nga gjykata themelore e Mitrovicës. Jo zyrtarisht mësohet se tani ai dyshohet për ndihmë në kryerjen e veprës penale të vrasjes. Në një konferencë të jashtëzakonshme për media, drejtori i departamentit për hetime, Riza Shillova, ka folur për aksionin në veri të Kosovës. Me që rast jenë kontrolu 4 lokacione, se rezultat i këtij operacioni është arrit që të arrestohen 4 persona, 3 prej tyre ndërlidhen me rastin e vrasjes së rënd, rasti i quajtur si rasti i vrasjes së Oliver Ivanovicit. Po ashtu gjatë aksionit në veri është bastisur edhe shtëpia e nënkryetarit të listës serbe, Milan Radojčić. Mirë po për këtë të fundit, policia nuk ka dhënë detaje. Prokurori i prokurorisë speciale, Syl Hoxha, ka thënë se aksioni është rezultati shterjes së të gjitha mënyrave tjera për të arritur të dhënat faktike. Ai ka mohuar që aksioni ka ndonjë lidhje me taksën e vendosur nga qeveria për produktet e Serbisë. Kemi grumbulluar prova rreth këtij rasti. Sigurisht se kemi hasur edhe në vështirësi në grumbullimin e provave, por megjithatë neve i kemi ndëgjuar një numër të konsiderueshëm dëshmitarëve, që janë mbi 40 dëshmitar të ndëgjuar nga kryesisht nga pjesa veriore. Për epilogun e këtij rasti, Hoxha ka thënë se qytetarët do të njoftohen me kohë. Ai ka deklaruar se prokuroria ka prova për t'i ndaluar edhe 2 persona të cilët kanë ndihmuar në vrasjen e Ivanovicit. Oliver Ivanović është vrarë më 16 janar të këtij viti. Jo larg nga vendi i ngjarjes ishte gjetur një makinë djegur e tipit Opel Astra me të cilën supozohej se vrasësi ishte larguar dhe më pas ja kishte vënë zjarrin asaj për t'i mbuluar gjurmët. Qindra serbë janë mbledhur në fshatin Rudar të Zveçanit në protestë, nga ku është kërkuar heqja e masës prej 100% dhe lirimi të arrestuarve nga policia e Kosovës. Në protestë, bashkë me udhëheqësit e listës serbe dhe ministrat të qeverisë kosovare nga kjo parti, ka qenë edhe Zvonko Veselinović, i dënuar dhe i dyshuar për aktivitet kriminal si në Kosovë ashtu edhe në Serbi, dhe njëri i afërt me tashmë të kërkuarin e policisë, Milan Radojčić, nënkretar i listës serbe. Liderët politik të Veriut pas një mbledhjeje të mbajtur në Mitrovicën Veriore, zgjodhën fshatin Rudar të Zveçanit për të protestuar. Bashkë me udhëheqësit e listës serbe ka qenë edhe Zvonko Veselinović, i dënuar në Kosovë dhe i dyshuar për aktivitete kriminale edhe në Serbi, dhe
Personi afërt me tashmë të kërkuarin e policisë së Kosovës, Milan Radojčić. Goran Rakić ka folur edhe për bastisjen që u bë në shtëpinë e nënkryetarit të listës serbe, Radojčić, nga policia e Kosovës. Krahas këtyre arrestimeve tentuan që politikisht të veprojnë dhe të kryejnë presion duke hyrë në banesën e përfaqësuesit të listës serbe, vëllait ton Milanit, duke maltretuar gruan e fëmijët e tij me pretendimin se po kërkojnë të dyshuarit për vrasësit. Masës ju është drejtuar dhe Ivan Todosjević, i cili mban postin e ministrit të pushtetit lokal në qeverinë e Kosovës. Të jemi të bashkuar dhe unik dhe askujt të mos i japim rast, sepse ata presin që ne të jemi ata të cilët do të ndërmarrim veprime të pamatura dhe të na sulmojnë. Për çdo ditë presin diçka të tillë. Protestat është paralajmëruar se do të vazhdojnë, derisa 3 kërkesat e tjera kanë qenë heqja e masës së qeverisë, lirimi të arrestuarve dhe që siguria e veriut të garantohet nga KFOR-i dhe institucionet e tjera ndërkombëtare. Dhe KFOR-i ishte pikërisht duke e bërë këtë. Vetëm pak kilometra nga fshati Rudari i Zveçanit, ku u zhvillua një prej protestave të thirrura nga serbët e komunave të veriut, pjesëtarët të KFOR-it kanë qenë në gjendje gatishmërie për gjithçka. Megjithatë, nuk pati nevojë për angazhime të tyre, derisa protestuesit filluan të shpërndahen qetë gati një orë pasi ishin grumbulluar. Shqiptarët që jetojnë në pjesën veriore të Kosovës tashmë janë mësuar me situatat e tilla. Është irrituese që në orën 6 të mëngjesit ra një alarm i fuqishëm, por nuk është se nuk e kanë dëgjuar edhe më parë. Serbët e veriut e përdorin këtë alarm sa herë që thrasin tubime apo protesta. Me këtë alarm janë zgjuar qytetarët e Mitrovicës së Veriut. Fillimisht u raportua se shqiptarët të cilët jetojnë në këtë pjesë u larguan pas dëgjimit të këtij alarmi, por një gjë të tillë e kanë muar vetë banorët e kësaj ane. Jo, nuk ka pas, nuk është e vërtetë. Kjo dezinformatë. Gjithë banorët që jemi këtu, të gjithë jena në përbanesë tonë. Se unë jam vetë i pesi me antar familje që nuk ka kurfar rreziku që me i çu në banesat. Ka pas të ndikon për orës 6 mëngjesit, mirë po shqetësimi nuk ka. Tash nuk ka për persona ku shqetësuesi. Largime nuk ka pas. Ja, pelazhe stoni ju. Koavizioni ka folur edhe me pjesëtar të policisë së Kosovës, të cilët prapa kamerës kanë mohuar se banorët shqiptar janë larguar nga vetbanimet e tyre. Sipas banorëve, alarmi i tillë ndizë së herë që ka ndonjë zhvillim në këtë pjesë të vendit. Ndërkaq, protesta që ishte paralajmëruar të mbajë në sheshin e Mitrovicës së Veriut kundër taksës 100% ndaj produkteve serbe nuk është mbajtur aty. Pak para orës 12 të së premtës, pothuajse të gjitha dyqanet përgjatë sheshit këtu në Mitrovicën e Veriut u mbyllen. Arsyeja e tyre ishte që të dalin në protestën, e cila u thirr të mbahet në sheshin Car Lazar, por kësaj proteste ju përgjigjen vetëm një numër i vogël i qytetarëve serb. Disa protestues prapa kamerës kanë thënë se ndjehen të mashtruar nga organizatorët e protestës, pasi e njëjta u mbajt vetëm në Rudar të Zveçanit. Përveç Mitrovicës, protestat të serbëve janë zhvilluar edhe në Graçanic. Qytetarët serbë janë grumbulluar për ta kundërshtuar vendimin e qeverisë për ngritjen e taksës prej 100% për mallrat serbe. Në mbështetje të tyre ishte edhe kryetari i komunës Srđan Popović, i cili po ashtu dënoi aksionin e policisë në veri për t'i arrestuar të dyshuarit për vrasjen e Ivanovićit. Në shtëpinë e kulturës në Graçanic u mblodhen protestues për ta kundërshtuar vendimin e qeverisë së Kosovës për taksën prej 100% për produktet serbe dhe bosnjake. Kryetari i komunës së Graçanicës, Srđan Popović, i cili u doli në mbështetje protestuesve, tha se shkaku i politikës, njerëzit janë bërë nacionalist ekonomik dhe po refuzojnë produktet më të mira e më të lira në treg. Ideja për bojkotimin e produkteve serbe nuk është e mirë. Ne edhe gjatë kohës së luftës nuk kemi bojkotuar produktet të Kroacisë, Bosnjës apo Slovenisë, e as ata nuk kanë vepruar njëjtë. Produktet serbe janë mes tjerash kualitative të përshtatura për jetën tonë. Gjenerata të tëra u rritën me to.
Drejtoresha shtëpisë së shëndetit Mirjana Dimitrijević u ankua se rezervat që i kanë nuk mjaftojnë, andaj kërkojnë nga Prishtina që të mendojnë për të sëmurët. Sot këtu po e ngrisim zërin ton kundër padrejtësisë dhe vendimit të Prishtinës. Të gjithë jemi duke përcjell këtë çfarë po ndodh. Ndonë se disa herë ishim pengje të blokadave burokratike ne mbijetuam. Kështu do të ndodhë edhe tani sepse besojmë në përkrajen e shtetit ton, rroft Serbia. Qytetarët po ashtu janë ankuar. Është vendim i keq dhe mendoj se megjithatë më shumë dëme do të kenë shqiptarët se sa ne. Kjo protest ka përfunduar e qetë dhe gjatë tërë kohës është monitoruar nga forcat të mëdha të policisë. Qeveria e Kosovës deklaron se aksioni policor në veri të Kosovës për ndalimin e disa të dyshuarve për hetimet për vrasjen e politikanit Oliver Ivanović është realizuar me urdhër të prokurorisë speciale. Sipas qeverisë, ky aksion policor nuk ndërlidhet me asnjë zhvillim politik në vend. Ishte në pajtim të plot me ligjin dhe nuk ndërlidhet në asnjë mënyrë me asnjë zhvillim politik. Qeveria në asnjë mënyrë nuk do të orientohet kundër asnjë grupi etnik apo politik, thuhet në këtë komunikat. Ndërkohë, për vendimin e taksës, kryeministri priti në takim të ngarkuaren me punë në misionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Republikën e Kosovës, ambasadoret e Britanisë së Madhe, Gjermanisë, Francës, Italisë dhe përfaqësuesin e zyrës së BE-s në Kosovë. Qeveria e Kosovës ka qenë e detyruar të ndërmarrë këtë veprim pas pengesave të vazhdueshme që Serbia po i bën Kosovës, u ka thënë kryeministri ambasadorëve të Kuvendit. Ai po ashtu i ka njoftuar se situata politike dhe situata e sigurisë në Kosovë është e qetë. Si veprim populist ka quajtur Lidhja Demokratike e Kosovës vendimin e qeverisë së Kosovës për rritjen e 100% të taksës për produktet serbe. Kryetari i partisë Isa Mustafa, pas mbledhjes së kryesisë, tha se ky veprim është bërë si inat ndaj Serbisë pas fushatës së saj kundër planimit të Kosovës në Interpol. Mustafa tha se Haradinaj nuk i ka llogaritur konsekuencat e këtij vendimi. Për këtë dhe si tha ai, dështimet tjera të kësaj qeverie, LDK po përgatitet ta rrëzojë atë, gjithashtu duke bërë një plan program specifik për të hyrë në zgjedhje nacionale. Po bashkëpunojmë me vetëvendosin, do të bashkëpunojmë sa të mundim edhe me Partinë Socialdemokrate, që do të të marrin përkrahjen e tyre, sepse po duket që ata po i votojnë shumë vendime dhe ligje të qeverisë tani edhe në qoftë se ata e përkrahin qeverin, pastaj neve do të na mëngojë ai numri i votave, nuk është vetëm 4 vota të cilat neve na mëngojnë tani si opozitë tërësishme, por do të mëngojnë edhe vota tjera, dhe po ashtu do të bashkëpunojmë më shumë edhe me partitë opozitë, në vërtet të pozitës, që janë pozitë që t'i bindim edhe ata se nuk është mirë që Kosova të qeveriset me një qeveri të pakicë, sepse pastaj degradon qeverisja e tillë bën qeveri e cila do të nuk ka kontroll të kuvendit, sepse kuvendi është në pakicë edhe nuk është në interes të Republikës Kosovës. Organizatat e shoqërisë civile në Kosovë kanë shkruar letër Bashkimit Evropian duke kërkuar që të përmbahen nga deklaratat e njanshme në mënyrë që të ruhet kredibiliteti i rolit ndërmjetës mes Kosovës dhe Serbisë. Në letër, BE-si kërkohet që ta rishikojë qasjen ndaj Kosovës, duke i kujtuar se strategjia e zgjerimit të Ballkanit Perëndimor ka dështuar të krijojë një rrugë të qartë për antarësimin e Kosovës në BE. Barazi mes Kosovës dhe vendeve të tjera të Ballkanit është kërkesa tjetër e shoqërisë civile. Edhe Komuna e Prishtinës ka filluar t'i monitorojë dhe largojë produktet serbe të cilat kanë mbishkrime të ndryshme për Kosovën. Ndërkaq nga Komuna e Prishtinës thonë se disa biznese kanë filluar të marrin masa. Komuna e Prishtinës ka nisur zbatimin e udhëresës së qeverisë që ndaloi shitjen e produkteve në treg të cilat nuk e mbajnë referimin Republika e Kosovës. Inspektor komunal ka ndalë në teren për t'i larguar të gjitha produktet me origjinë serbe që mbajnë bishkrime si Kosova i Metohia, Kosovo Unmik dhe Kosovo 1244. Qytetarët thonë se nuk është se interesohen shumë se çka shkruan brapa produkteve. Shumë thonë përpara që kemi kontrolluar bash saktë se kemi pas një koshencë tillë që ta korrigjojmë, ta kontrollojmë, përveç
përveç afatër. I kena morën, se bëdi hava thuj dikuj më si mera, shkoj ke kapke, e loke qumshtin tënë, vita, shkoj ke marke Beogradit. Nuk kom hasën në to, se s'kom ble. Por një shqiptar nga Macedonia thot se ka kohë që bojkoton produkte serbe. Edhe pse jam nga Maqedonia, unë përsëri kam bojkotuar më thon produkte serbe, më thon në përgjithësi. Ndërkaq nga komuna e Prishtinës thonë se ka disa ditë që e ka nisur këtë aksion. Kjo do të zgjasë derisa të mbulohet i gjithë territori i kryeqytetit, do të thotë inspektorët tanë do të shkojnë në secilin dyqan, qoftë i vogël, qoftë i madh, për t'i parë nëse janë larguar ato produkte nga raftet apo jo. Aksione të tilla para Prishtinës kanë zhvilluar Mitrovica, Ferizaj dhe Prizreni. Kuvendi i Kosovës ka rritur ta miratoj vetëm një projekt ligj gjatë seancës sotme, atë për noterin. Ndërsa në mungesë kuorumi, pa u votuar mbeti rezoluta për angazhimet e presidentit Thaçi në dialogun me Serbinë. Një tjetër rezolut që lidhet me dialogun, ajo e PSD-s, është tërhequr nga rendi i ditës me kërkesë të tyre, me qëllim dakordimin e tekstit të rezolutës me grupe të tjera parlamentare. Një sër çështje është grumbulluar nga seancat e kaluara i kanë pasur para vetes për shqyrtim e votim deputetët e Kuvendit të Kosovës. Megjithatë, rezultati nuk ka ndryshuar shumë nga seancat e fundit, pasi në mungesë të kuorumit, vetëm projekt ligji për noterin ka marrë shumicën e nevojshme. Pa u votuar ka mbetur edhe rezoluta që doli nga debati parlamentar për angazhimet e presidentit Thaçi për përfshirjen në shkëmbim të territoreve apo korrigjim të kufive gjatë dialogut. E një tjetër rezolutë u tërhoq nga propozuesit e saj, Partia Social-Demokrate. Ndër projekt ligjit që ishin në rendite mbetën pa u votuar ishte edhe ai për transmetuesin publik, projekt ligji për fesa zyrtare dhe ai për automjetet. Nuk ka quorum për asnjë pikë në veçanti, nuk ka dakordim mes forcave politike për të vendosur një pikë kuqe në procesin e dialogut. Te ish veprimtari të LDK-s Gjemail Mustafa, i cili u vra menjëherë pas luftës, i kanë kritikuar organet e drejtësisë se me qëllim dhe të ndikuar nga politika nuk po i gjejnë vrasësit. Është përkujtuar 18 vjetori vrasjes së veprimtarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Gjemail Mustafa. Homazhe për nder të vrasjes së Mustafës janë bërë të varri në vendlinjen e tij në fshatin Glamnik të Podujevës. E pakënaqur pse nuk janë zbuluar vrasësit e babait të saj, është shprehur e bija Beriana Mustafa. Ajo ishte mjaft e ashpër me institucionet e Kosovës, duke e cilësuar si dështim total të tyre mosbardhjen e rastit. Politika është ajo që po e ndërhyn në situatë, politika ajo është që po i pengon zbardhjen e këtyre vrasjeve me motiv politik, dhe kjo është i qartë. Vetëm politikës duhet me ju drejtu. Kërkoj që Prokuroria e Kosovës ta hetojë shërbimin informativ të Kosovës dhe gjithë strukturën politike që e di kush i kreu këto vrasje. Pa u zbardhur rasti vrasjes së babit tim dhe gjithë atyre aktivistëve dhe liderëve tjerë të Lidhjes Demokratike të Kosovës, nuk do të ketë drejtësi vetëm për familjen tonë dhe për këto vrasje, por nuk do të ketë drejtësi as për tërë popullin e Kosovës. Fatkeqësisht edhe në këtë vjetor ne duhet të kërkojmë nga organet e drejtësisë që sa më shpejt të zbardhet rasti, sepse ne nuk mund të jemi të qetë. Gjemail Mustafa ka qenë njëri ndër veprimtarët e parë të LDK-s, derisa familjar dhe aktivistë të kësaj partie gjithmonë kanë deklaruar se kjo vrasje dhe vrasjet e tjera të veprimtarëve të tyre janë bërë me qëllime politike. SHSK-ja sqarohet për shtretrit, ku thot se të gjithë do të përdoren dhe se ka në plan të ridizajnoj strukturën e disa klinikave. Drejtori Basri Sejdiu ka theksuar se shtretrit u blen në tentimin e institucionit për ta përmirësuar infrastrukturën dhe shërbimet për pacientët. Kreu i shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës, Basri Sejdiu, ka mbledhur mediat në një konferencë e jashtëzakonshme për të sqaruar situatën e blerjes së 735 shtretërve, që fatkeqësisht dyert e ngushta të klinikave i bëjnë jo funksional. I bindur në ato se institucioni që udhëheq nuk e keq shfrytëzon paranë publike, Sejdiu ka theksuar se të gjithë shtretrit janë në funksion dhe nuk do të mbesin jashtë përdorimit. Por ai nuk ka qenë në gjendje të sqarohet nëse ka qenë në dieni paraprakisht se dyert e klinikave janë më të ngushta se sa shtretrit. Nuk o shkaktu humbja as pak
të gjithë shtretit janë të pacientët, ata të cilët janë planifikuar, që do të me pas të qartë të gjithë. Edhe opinioni që shtretrit të cilët janë ble, nuk o dëmtu buxheti as pak, të gjithë janë të parapom për patologji të ndryshme, me 4 thymje, me 3 thymje, mekanike, dhe shtretrit për transport. I gjithë shtretit të blerë janë adekuat, janë me standarde me certifikata evropiane. Sediu ka theksuar se disa klinikave do të ndërrohen dyert dhe kjo sipas tij do të bëhet pas një donacioni që do të marrin nga Mbretëria e Luksemburgut, për çka ka thënë se është duke u hartuar një raport i fizibilitetit, por nuk ka specifikuar nëse edhe ashensorët do të modernizohen, pasi shtretrit nuk mund të futen në të. Ty llogarit se unë jam mjek shumë vite këtu brenda klinikës dhe i di edhe ashensorët. Kemi ashensor më të gjanë, kemi ashensor më të ngushtë, ata për shtretën janë shumë më të gjanë. Nuk ka problem, as ashensori as shtrati. Ato ku kemi dyrë më të ngushta, po them edhe ne, nuk mundom me ndru krejt që kukën, me pru 5 vitsër në një objekt i cili është marru në vitit 1950, ti ndrojmë për me herët vitit 2018 i bëjmë objektet. Mirë, pa ato që i kemi, jemi të përshtat që shumë masë mirë. A i ka mohuar faktin se shtretrit nuk janë pranuar nga klinikat, duke u shprehur se institucioni që u theq në krye të prioriteteve e ka pacientin. Në konferencën e SHSK-s gjatë gjithë kohës ishte i pranishëm edhe këshilltari i Ministrit të Shëndetësisë, Albatret Matoshi. Ministria e Shëndetësisë i ka paguar parat për shtretrit, ndërsa procedurat i ka udhëhequr prokurimi i QKUK-s. KTV raportoi të njëjtën se 1 milion euro të shpenzuara në shtretrit e blerë sipas standardeve evropiane mund të shkonin kot, pasi shtretrit, edhe pse me mekanizëm lëvizës, nuk mund të dalin nga dhomat e klinikave, për shkak se gjerësia e tyre është 10 cm më e madhe se sa gjerësia e derës. Gjykata e apelit e ka vërtetuar aktgjykimin e gjykatës themelore në Prishtinë në rastin e ish-kryetarit të gjykatës së apelit Salim Ekaj. Kolegji i gjyqtarëve të gjykatës së apelit ka konstatuar se në aktgjykimin në shkallës së parë nuk ka shkelje të dispozitave ligjore që do të ndikonin në vendimin përfundimtar. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi i gjykatës së apelit Arbër Jashari. Përveç Mekajt, apeli ka vërtetuar edhe aktgjykimin lirues ndaj 3 të akuzuarve të tjerë, Vlora Gorani, Ali Seferaj dhe Mentor Seferaj. Aktgjykimi i shkallës së parë e kishte shpallur të pafajshëm ish gjyqtarin që akuzohej për keqpërdorim të detyrës. Qendra Kosovare për Studime dhe Siguri ka nxjerrë rezultatet e barometrit kosovar të sigurisë. Sipas kësaj qendre, Forca e Sigurisë së Kosovës del të jetë institucioni më i besueshëm për qytetarët, ndërsa Agjencia Kosovare e Inteligjencës si më pak i besueshmi. Rezultat jo të kënaqshëm të besueshmërisë kanë edhe qeveria dhe kuvendi i Kosovës. Donika Marku nga kjo qendër thotë se qytetarët rrezikun më të madh për sigurinë e Kosovës e shohin Serbinë, e më pas krimin e organizuar dhe korrupsionin. Ka reaguar kryeministri lidhur me ndërprerjet e gjata të energjisë elektrike në pothuajse të gjithë vendin. Zhgënjyese dhe e patolerueshme sjellja e Kecit dhe Kekut në ditët e para të dimrit, duke i shtyrë qytetarët të përballen me reduktime të ashpra të energjisë elektrike. I papranueshëm fakti që Keci dhe Keku nuk janë në gjendje të realizojnë detyrat e veta. Qeverisë së Kosovës dhe qytetarëve të saj nuk u intereson se cili njësit është funksionale, cili jo, dhe ase cili është çmimi i energjisë në tregun ndërkombëtar. Drejtues të Kekut dhe Kecit e kanë për obligim dhe janë të thirrur të sigurojnë energji elektrike për të gjithë qytetarët e Kosovës. Nuk pranojmë asgjë më pak, ka thënë kryeministri. Punëtorët e Pallatit të Rinisë ka disa muaj që nuk kanë marrë paga. Ankohen se nuk janë kompenzuar për orët shtesë, punën gjatë natës dhe gjatë festave. Ka disa muaj që thonë të jenë në një situatë kaotike, por komuna tashmë ka zgjedhur një drejtor dhe kështu shpreson ta zgjidhë problemin e Pallatit. Ndër ligjet e para që nënshkroi kryeministri Haradinaj ishte ai për Prishtinën, i cili hapi rrugë Pallatit të Rinisë që të kalojë nën menaxhimin e komunës. Por ka disa muaj që punëtorët e Pallatit po përballen me vështirësi, me që nuk kanë marrë paga dhe kanë shumë ankesa të tjera. Me ta është takuar ushtruesi detyrës i drejtorit i emëruar së fundi nga komuna. Ma kanë bën autorizimin për me regjistru
ndërmarrjen e ri, gjithsesi pej QSHK-s në ndërmarrjen publike lokale, Pallati i Rinisë, shoqëni aksionare, sh.a. Do thotë që kjo është titulli i ri i ndërmarrjes tonë. Punëtorët thonë se nuk u besojnë më premtimeve të komunës. Por pas pagave, me njëherë në dy kina filluar që sa më parë filloj pagesa, do më llogarit orë të natës, orë të festave, shutja ngrohtë të jipet. Kërkesa e parë është me konë kontratat valide 29 prill 2016 në vazhdim të i bon kontratat e reja. Paralajmërojnë se nëse në një afat të caktuar nuk u plotësojnë kërkesat, atëherë do t'i ndërpresin të gjitha aktivitetet kulturore që mbahen aty. Nëse nuk realizohet, ne punojmë në Pallatin e Kulturës dhe shumë ndyrë të kulturuar jemi duruar deri tash. S'kemi bë asnjë problem. Duke ditur se i takojmë në shtëpisë vërtet si punon kulturë. Por tani, në mëskuptime të tjerëve do të reagojmë edhe na. Nëse rrogat nuk bëhen, thjesht Pallati duhet të ndërpretë të gjitha aktivitetet. Punëtorët e këtij pallati ditë më parë kanë mbajtur edhe grevë pikërisht për këto ankesa. Pasi qeveria miratoi ligjin në dhjetorin e vitit të kaluar, zyrtaresh më 12 shtator të këtij viti, AKP-ja i dorëzoi Pallatin e Rinisë komunës së Prishtinës. I kujtojmë për fond kryetituit. Arrestohen 4 serbë në Mitrovicën Veriore të dyshuar për vrasjen e Oliver Ivanovicit, 2 nga ta janë pjesëtar të policisë së Kosovës. Serbët protestojnë në Mitrovicën Veriore dhe në Graçanic, kundërshtojnë arrestimet e sotme dhe taksën e qeverisë. Qeveria sqaron se aksioni sotëm në Veri nuk ka të bëjë asgjë me vendimin për taksën. Isa Mustafa kritikon qeverinë për vendimin e pamatur. Në mungesë të deputetëve, kuvendi nuk e votoi rezolutën që kundërshton angazhimet e presidentit për shkëmbimin e territoreve. SHSKUK-ja me konferencë të jashtëzakonshme për blerjen e shtretërve për të cilët raportoi KTV-ja, thotë se do të ridizajnohet struktura e disa klinikave. Ishin këto lajmet e mbrëmjes për sonte, ju mos harroni të klikoni në portalin ton koa.net për lajme të tjera. Faleminderit për vëmendjen dhe mirëmbëjtje.